Με ποιο πομισθητό, ε? Τσούμε, Ραμούς Σαζίμι. Μην σε έρθει, Ζωτνή Ραμούς. Μια σειρά, Ζωτνή Ραμούς. Μια σειρά, παρασύτε, νιού. Να, παρασύτε, γκα Αμερικά. Γκα τσίλι βέν. Στέθηκε, τάκη, εκ του μες Τσικάγο, στο Νιού Ιόρκη, τζίνδεμι. Στο τσιού, σπόρι, όπω τον δε, Ζωτνή Ραμούς. Παρεμπέ. Σόμ, γεννή του Μερκουλούρ. Και να ισορώνει τη Σαβόρ, Πλιόγ. Ashtu kur i shoh me disa njerëz ku i afrojnë këtu në trojez edhe disa historian, kështu që janë të merituar, si që është profesori, kështu që e përshëndes. Përshëndes, dhe ne që i përshëndetim. Dhe amësështu e kështu që i uroj shëndet, plot, rënoshi, samalet, por kam një pyetje për profesorin, nëse është e mundër. Dhe të mundë përëmi? Shqy që, pyetje për është... Lufta që në vijimi luftës 41-21 si të them dhe 25, vijimi luftës në Malsinë e Gollakut, ku ishte Mulla Idrizi, aty ka qenë në të kohë edhe komandante legendar, John Sereqi, kështu që i ka merita edhe Lahia Karadoke, si tomi, i dhe Sefej, në lahin e Prashevës, apo kështu me rralë. A ka diqka të njësi për Mulla Idrizin të më tregoj diqka? Numër një, numër di, për legendarin, komandantin legendar, John Sereqi. Ka që kisha, kështu që ju përshëndes, edhe ju uroj gjithë të mirë, në jetë. Falemderit shumë. Po... Për patriotin, Mulla Idriz Gjilanin, ka shkruar monografi voluminoze profesor dr. Muhammed Firaku, ku unë këmë bërë edhe një recenzion, sepse është vërtit një liber dokumentar. Për patriotin Gjon Sereqin, si një ndeshejsti fuqishëm, një intelektual, shumë i zgjuar. Gjithashtu është botuar një monografi dokumentesh nga Ismet Dërmoku. Ismet Dërmoku ka qenë drejtar një kohë i arkivit Kosovës. Gjitha dokumentet për Gjon Sereqin janë edhe në arkivin e Kosovës.